Atëhere leto vijoj me filxanin e saj, ajo më shkruan që është beqare pra dhe që është vajzë. E pyeta në email nëse kanë pyrë dy veta në këtë filxan dhe ajo më tha jo, sigurisht që e, e pranoj me dimin e saj, por unë kanë djesin që këky filxan kanë pyrë dy veta pra dhe duke qënë se kur kurpin dy ose tre veta në një filxan mua më, më, më bështirsojt shumë puna, e, do mundojmë të shikoj si kur është më të vërtet një person i vetëm që e ka pirë pra. E, e dashur hëtë të fëgë, e, përsa e përket anës familjare, e vatrës të familjes, shëndetit, shëndetit të shëndetit të njerëzve që rrethojnë, e dashurin që ata kanë për ty, pra jetën tënde, çdo gjë këtu në filxhan del mirë pra sipas filxhanit që ti ke kthyer e pata një diskutim me një person që i fillon emri me s pra ose me sh e mund të, të themi Sara, mund të themi Shpresa pra e nuk e di a ishte mashkull apo apo vajzë, pata pra një diskutim me këtë person e dhe kjo bëri që të

Nuk jam me sigur se cila nga të dyja është, por në të dyja rastet ju do të merrni pra një lajm jo shumë i mirë, pra është një lajm i rëndë ky. Nuk them që vdes personi, por do mësoni gjëra në lidhje me këtë person, e të cilat nuk janë nuk janë të mira, pra dhe e, ka mundësi dhe të ndjeni një lloj një lloj trishtimi brenda jush e sigurisht të lajmë ti mund të kesh marë dje ose sot, o maksimum jo, në qëse se ke marë pra deri më sot, e, maksimum i deri nesë në dakë të dhe keshë marë të lajmë. E, thash, edhe njerë, nuk ndodhë gjë personit, nuk, nuk vdes personit, nuk ndron njët personit, por nga kjo lajmë prishet disit ajo e përshëndisi mendimet e tua, planetet e tua nuk sfar, e di çfarë. ë besimi i yt diçka prapson një tronditje në qofë se ju jeni një studente, pra dhe jeni në shkollë, në qofë se ju jeni në shkollë, pra, e, një diska shumë e bukur ju pretë, mund të visë në formë për pra, mund të jetë një makinë, mund të jetë, mund jetë një një diçka që ju e vlerësoni shumë pra, nuk flasim për një nuk flasim për një trandafil, nuk flasim për një ë për një orë dore, pra, vjen diçka shumë e rëndësishme si peshqesh. E, në qëpësë ju jeni në punë e dashur, atëherë nga një njëje që ju keni në ambjendit e punës, do të keni një ngritje në detyr, e cila ngritje në detyr do tjetë peshe madhe për ju, dhe nuk shikoj që ju të jeni shumë e egzuar në vazhdim, pra. E, ju përshërin nuk delni do të nga mono, mono, monotonia, e, është dhe që që ju bjeni në monotoni shumë shpejt, e, dhe kjo nuk ju letë të egzojni gjërat ashtu si të janë pra në jetë në përdiqme. E, uh, ju më thatë që jeni beqare, por uh, nuk më thatë a jeni në një lidhje me dike apo jo. E, uh, unë shikoj që këtu nga i takon të jetë pra ana e babajt, ose e vlajt të madh, ose e, e bashortit, e, uh, pra ana e mashkullit të kicili në shprejemi dhe, dhe kemi besim, pra. E, uh, unë shikoj që është një problem i cili duhet të zgjidhet, pra ky njeri ka një problem i cili të cilin duhet ta zgjidhë. E ky problemi është ekonomik, pra dhe për momentin jo se jo se nuk është i Zotit të dalë por për momentin ai duhet presë edhe pak pra përpara se të flasim për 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 një zgjidhje të çështjes. Ë, këtu ku unë them ka pirë një person tjetër pra, E shikoj që një muhabet është bërë duke qeshur, një muhabet është bërë duke qeshur pra dhe e, dy gjarëprinë janë ngritur. Nga ky muhabet që është bërë duke qeshur, dy njerëz janë bërë si gjarëprinë pra dhe diku diku duan të sulen. E nuk pa mërmëndja më se i bëjnë keq njeri ju, e, thjesht kryojnë pra njëri nga këta sidomos, kryojnë një, një një ajër të rëndë në atmosferë. Pra janë dy persona të cilët e, njëri është më më i lehtë, i merr më lehtë gjërat, jo mendje lehtë, i merr më lehtë gjërat dhe është më optimist, kurse tjetri merr shumë shumë rënd, pra edhe nga do që shkon pra e flet për pesimizmin pra e, me gjitha të me gjitha të e, në lidhje me këta katër personat të cilët janë jash për ispra e, nuk janë në shpinë të ndë janë jashtë vatrës tënde familjare, nuk janë këte këtë, këtë tezet, këtë kushurirat, këtë kushurin, pra, e takojnë anës, anës, në që ju do kishit një të dashur, për shumë do të tosha i takojnë anës të dëdashurit, në që përse keni një vlajnë, anës të vlajnë, pra, do mundohet të mbulon të diçka, dhe në... dhe e, e fundit fare që mund të jetë janë njerëz të cilët E, kanë një opinion shumë të mirë për ju, por që në të ardhmen pra diçka do të ndodhë dhe ata do të ndjehen të shokuar. ë Ja të shikojmë dhe fotografin tjetër e dashur. Edhe tek fotografia tjetër pra vërtetojnë këto që po thosha, duhet kini të keni kujdes se çfarë muhabetesh bëni. E, me kë i bëni këto muhabete dhe çfarë thoni.

e filxani jo të shtar shumë, është me një herë si duket. Kjo do të thotë që nuk ka njerëz të të mbajnë në gojë dashur ose ti nuk ke probleme për të zgjidhur, pra probleme madhore për të zgjidhur, siç janë buka e gojës apo siç janë një takim e, me një koleg pune apo një 1100 gjëra tjera që mund të jenë, pra. E vatra e shtëpisë ka rënë shumë shumë pastor, e pastër. E Tu ka mardhur në fund të filxanit, e, me thënë të drejtë të ndjehem pak si, si e turbuluar, sepse thashe këtu filxane kanë për dy veta, ti thua jo do të them të ashtë të tre, sepse më shumë se më shumë se një vetë, sigur që kanë pinkë këtë filxan, me të filxanë, me kitha të shqyqë që keni të dashë me një dhe keni besimjera tjetërës. Pra, kjo është kanali këtu flasim dhe ju faleminderit të gjithë dhe përpranin tuaj, e, sigurisht janë dhe mirë pritur e, kërkesat, janë të mirë pritur kritikat tuaja, janë të mirë pritur apropozimet tuaja, për tisë katër e do dhe që goni në kanali pra këtu flasim.